Tjetër opsion, gjithashtu i ndodhur tek zona e Markatës, shumë pranë qendrës së Durrësit, bëhet fjalë për një apartament 2+1, i cili është goxha i mbledhur me shumë pak metra, i cili gjithashtu po rikonstruktohet nga fillimi, pra do dorëzohet gati për mobilimin, dyre dritare, parket, hidrosanitare, elektrike, hidraulike dhe çdo gjë tjetër do jenë gati. Këtu kemi pjesën e korridorit, e cila të çon direkt ke dhoma e ndenjës. Tualetin, siç e pam, është gja i rregulluar, është gati. Dhe më tej kemi dy dhomat e gjumit, njëra prej tyre është pak e vogël, dhomë fëmijës, kjo është pak e vogël, ndërsa dhoma tjetër është dhomë goxha e madhe, është një dhomë çifti, e cila ka dritë natyrale nga dy anët e saj. Po ashtu, këtu kemi dhe pamjen e apartamentit, jemi një orientim jug-perëndim, ja ku është Markata, tregu i vogël, dhe jemi në katin e 9 me ascensor të një pallati 9 katësh. Ky do jetë ballkoni i apartamentit. Si shikoni, punimet po vazhdojnë me ritme të shpejta, kemi dhe mundësinë e kreditimit. Ky apartament disponon 87 metra katror totale dhe është në shitje për një çmim 106.000 euro, pra gati për mobilim. Për gjithë ju që interesoni, mos hezitoni të na kontaktoni. Faleminderit!